Në një takim me qytetarët e Vlorës, ku prezantoi kandidatët e Lëvizjes Socialiste për Integrim në këtë qark, kryetarja e kësaj force politike, Monika Kryemadhi, tha se ata do të sjellin ndryshimin, sipas saj ata që menduan se do ta dëmtonin LSI-n duke cilësuar atë si një parti familjare kanë gabim, pasi familja është qeliza që e mban kombi në këmbë. Shumë veta kur thanë që LSI-a është parti familjare, menduan si bëndëm, por jo. Përkundrazi, familja është qeliza që mban kombi në këmbë. Familja është qeliza që mban shtetin në këmbë. E pra, familja për ne është gjithçka. Ne jemi familja e vërtet shqiptare, që e kanë në themel të saj dashurinë dhe respektin për vendin, për flamurin. Monika Kryemadhi foli edhe mbi arsyet pse LSI bëri koalicion parazgjedhor me Partinë Demokratike. Jo se kemi nevojë për Partinë Demokratike. Nuk kemi nevojë as për Ilindasit e Edi Ramës. Por ne e duam vendin tonë. Ne marrim disa përgjegjësi shumë më të mëdha që kanë të bëjnë me të ardhmen. Kryemadhi tha se Kryeministri Rama duhet të rrëzohet në këto zgjedhje në mënyrë që të realizohet misioni i LSI-s, që Shqipëria të bëhet shtëpia e shqiptarëve.